rastis shumë. Po për kokë kalamajve në qoftë se nuk kam rastis sa shumë. E aty e, e vendosit mu pajtu. Po unë i pajtum kam qenë me Klevin. Po o, se pajtu mi s'kam plan me gjë. dalë në live. Ma atë rast ka thonë Klevi, ale të rrisim, nga ta qemi zot një. Po jo mos e live-in e hapi rasist, se nuk është unë për live. Mirë, mirë se gang of vdes për audiencë, mos na bë kot tani ti se si. Kusha, me këtë do foli me këta qerrat? Çdo kush që është i famshëm vdes për audiencë. A, po. Po ty të kara keq fama, si ka mundësi? Kujt? Ty, ty. Mhm. Jo, jo, Nallias më Pse? vllai. Sa shtëpia jote e Nallias, o mashtrues. Në vërtet, po pse më mos më shku Nallias, po do, Nallias jam. Ti kam bo kujt gjë, as nuk i bëj kujt gjë, no ti intrigant burgjesh. Qa e futi, fut direkt me më shpik shumë, me, me, Po jo më vllai, se s'ka Not. kush punë me mua, se si kam bo kujt gjë, o shok, se me i bo kush kujt gjë, po normal që ka kush punë, po si kam bo as kujt gjë. Kështu që mos rri të bëj intriga këtu. Jo më vlla, jo, s'është punë intriga, rob, të shtëpisë, po unë të jem për shembull si Finemi, unë do të kisha kap, rob. Kisha thënë hajde këtu po, a ka mungu respekti jo. Po ça ti Sa herë boja unë sa herë Klevës jem aty, burr me po emrin nuk e dija sa unë o herë vllai që do që do shante ajo vlla. sa herë jem burr me emrin e Finemit ti, Po sa pra herë po, ke po dalë nuk e kë dija ke unë pas që do kapën shante ajo vlla, se s'kisha net aty. Po më rri urtë tash. Se s'e kam ditun që do shante njeri, as që do bëte kush gjë. Intrigant. Do më bëj intrig ti mu. S'ka lidhje marr gomar, po në moment që vazhdo ti të fol, Po ça ti aty të bëj boja si unë më puna vlla, vlla. po. Po Unë mirë, po hajde ik, jo ti edhe shoh. ik ti, hajde ti. Shko Po ti mirë pra, edhe. tash i çat kanë kërcënuar pra. S'më ka kërcënu më bishe, po kur po vjen ti? Po jo, jo, po pse thu ti hajde ti dhe ik ti. Po hajde ti dhe shikoje ti. Do të gozaku, ke pa pjesën thotë ti mu me gango, Daku, s'ke pa unë nga grau tjetër. gangon po. e S'ke pa unë grau isha në tjetër, Green po si kanë Coast, qenë. gango ishte në Green Coast e kisha përballë me vilën o vllai. U E, takova me të me fol, nuk dija thotë gjë unë çfarë thotë do thotë Kozi, ke violi o bishe, se unë s'komandoj dot ke violin o daku. Çfarë do thotë ke violi? Çfarë çfarë ti thosha unë ke violi? Nuk un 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 pranaj u preva shok, që thojnë u preu, pro pranaj u preva valla, u preva, se s'kisha çfarë me bë, u preva. Ja, më së që në thë s'ka faj, po normal, normal se pa si ka qenë puna rob, s'ka janë, le që bëjmë shagana, po le se ka pas hallin rob. I që jam unë nga ata çuna që rri aty të çajnë njerëzit që unë i njoh e rri. Ha? Si jam unë ajo ashtu çuni. vur. Le për Ja në ti, barë, s'ka se të lire ka i le për. followerin Finemi. S'më ka pas mu Ciao. Finemi follow. Alo. Po le mos e përmend Finemin, le Finemin punë të vetë. Kur më ardh ky do kapet. Do ta kapin këtë bishën. O goza Po kari. çuna nër tresh, erdhi Jack 92, e më na ça kari në rri serioz. o. A, Po po Jack, serioz. Se si bënë serioz gangos ti, kur të botë, are, fol. vlla gango më respektovi mua, asnjë gjë s'm ka bërë. Në rëp Si bënë, mu më bosi i vorte. Rëp gango veç më ka respektuar. Gangua, A do takoj ti gango? marsupi. Gangua. Shivi që ke marsupi, se kam ca lek aty, m- shivi që ke aty, tu hap marsupi, tu dalë egri. O mirë më vllai, pse më thirre mu? Pse më thirre mu për këtë gjë, më thirre mu. Dishe Klevio nuk. Le më mos përmend njerëz apo le njerëzit në punë vete, po kështu e ma Mirë më ka audiencën. s'mërsi të Klevio me mua, rrot kari. S'ka lidhje, s'mërsi të me mua, së vërtetën po them. Lunaja. Nëse ne gango, ku ti si gango vdes me qenë me mua, budalla. Se jam si ti unë në plak me ti fytyra, ashtu si ti fytyra dy, si Po qive dishe më rëp. miku fytyra, sepse miku se s- po shante, po bote dhe miku fytyra për këtë arsye. Po jo, se ti nuk ti ku fytyra, ai tha kush ishin ato, tha emrin. Ti jo po, ora kush ishin ato, Po tha nuk e dija unë emrin se emrin se thashën se unë s'e kam ditë gjë hiç o bishe. Po le këtë Me sindroma, ka ky sa shkodran, o, ka ku ka shkodran si puna e tij, si varikarës me sindroma. Ja, mos e gjënafa Ja çuni. tregove vilën e Finemit. Kujt? Vilën. Po çaj të thonë më burr, po le më bu çaj çaj thu këto kardhiqe, o rrot kare. Ika se Po ika bëjmë bro. fare. Për kokë E çunit mos ik, ika. mos rë. ik, mos ik, mos ik. Për kokë denarës ika rë, bes të foli morë, na le më dha Je çaj gej, të bë je këtu gej po intriga je gej. shok. Le më rahat në allet mia shok se s'përzihem me këto gjëra shok se e Po di Samin, mirë. pse e shajtë Samin? Ika vlla, a Jo, ça. jo, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik. Për kokë çunit Më e zuna be, për kokë kalamajve ika rë, po them gjë, më vdek motra. Okej. Sa veta kem live? 5000. Okej, jo, jo, mos flej se do do vi pastaj, mos flej. 5000, ha? Do me Po, bëjnë po, tri ky e burra, kupton? Qa intrigë ma ka, mu me bëjnë intrigën. Unë s'merrem me njeri jo shoku. No e bo, bo, qa ke pra që do me bëjnë Bëj tri shaka, koti? ka s'mërë budalla Mi ma bë shaka, po lese, nuk janë mua bete për shaka, vlla, se janë punë me zarar, o zemra vlla, dhe më zjerë mu keq, o. A kupton? Mësim pis aty pastaj thot vetë dhe i varigare, nuk, si me shaka. Po nuk ka lidhje ajo, se si bëj ku gjë se rëp fusin dhe pluma. A kupton? Pse ke ra kështu, ke ra fare, si e moj si ke qenë? 5000 veta kam live, atë shifi. Ke ra fare, ke qenë shumë aktiv para 2-3 vjeç. Aktiv jam, jam nga Kiku tani, marr 50000 euro në muaj. Ti. Mm, rriti në TikTok, zhvish Ja femra. klik kare marr por më ka 50000 euro din klik se i qiva rëp. O mirë, Ka me është këtë me. kliku. Kur ta marrësh vesh ti çfarë është Kiku, vari kari. Marrë loja, ço bëhet dënimi tani? Myte o Jack, prit e re. Myte o lala Jack. Diego ato si ja kanë gjujt gjithë javës ti gjujti ti. Api loj parfuma, ro, api loj parfuma. Pse iku varikarsi? Mos ik me flet gjumë, moj ti. Fama, o burr. Kosovës si i ke punët? Do me të E pajtu. ka? Me rezartin e Kosovës. Ja, ja, s'm pajtu, e. Prit pajtoj. Angjo. O pjerë me uranqin. O kozak s'ta kisha blloku zonin e kaj. S'vjen Shqipëri ky e burr ka frikë burr, ku me ardh në Shqipëri se e kapin e rrjepin si keq. Edhe ti ke pas frikë me në Kosovë, po ike. Po. Ik në Kosovë, jer, ik. Bir nënë Frikë ti bir, o Kosovë, Leandro qia, ro. myte. Po ike ti në Kosovë, se ke leprin në bark sa për nom. Bir nënë bir me ik në Kosovë. ti. Ne, ce, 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 çuna në trash. Si ke marrë fund o kozak si njeri. 5000 veta kam live, rep. Fund kam marr. Mos e le Hyne në me shumë mu. parfumar. Mos bë se ika ja, qiva motën, të lash mimi vet. Po, po, ik, rep. Në në motër, ik. E ta me këtë lojnë e ti iku. Ik, rep. Çuna, Maro rrit këtë zot. lojë, ik. Po, shima, O, Jack, s'kitën aman si me u këtë njeri. lojë, O, Jacku. Çuna hajt, të rrit zoti. O, Leandro, e, E, ce, ce, zero. të parfuma. O, Jack. Uha. Ku marrin si? Pas ke kase avon i Hajde, tapet. hajde, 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 Artur, vetëm parfuma. Dilu një mo. Dilu një mo. E, ce, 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 Adea. Ça, mon frère. E, ce, se të shiva motrën, se të shiva motrën. مش عارف من الآخر. Shivar. Zebi. E, ce, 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 o, o çuna 40 parfuma, 40 parfuma, 40 parfuma tani për E kishe 54 dhënë në sekonda. kozak tit 1000 euro me më gjyt mu? Jo, më burra si lek, pse me të gjyt ty, më, po të kishte gjyt ty, nuk je lajt me ty. A është e vërtet? Tash kokë denaros. E, Qa ke se ti la. ke prap çun ti, sa dy çuna ke ja? Po, dy çuna. Pash kokë dy çunave. Do bësh be në kokën e çunave, thym vdekshin çunat ose e vërtetë sa rrejnë. Ha, ha, ha. A ka a ke desh me dhën lek një herë në Barcelonë, kanë kërku lek në Spanjë për me mra mu? Ha? Kanë kërku shumë si ke dhënë. Jo, 15 ja u dhash, po kërkun e ngr- e ngritën rrugës. E, Ah. ce, ce, ce. To dil jashtë bësqim, varegarist. Kurv djalë. عندك 15 اورو عندك 16 S'ka pas kur. Normale se s'ka gjumë për 1000 euro. انا تزرق سليم Po po t'ja kisha qi ato moda aty në çunë, ja kisha qi ato rob. Jo. Ja kisha qi gjithë robën dhe kisha një. Ose do kisha shku këtij, do kisha po damin ti bësqime. Kurva. Jo s'ta, më vdek familja është e vërtet. Për kokë familjes, më kanë thënë njerëz tamam re. Çuna që rrishin me mu, dhe me njerëz të mi, kanë thënë kanë qenë sa çuna kanë desh me të ra. Si ishin apostafat vetëm për çato punë ata, vetëm me gjujt njerëz. I kanë marrë 15000 euro, se di se e kanë pas kërku këtij, e si ka pas krejt aty. نجيبوها خويا شغالات قرعة الماء جيب لنا قرعة الماء Nuk e mo. Ja pa buku le po? هيك يا مرة Po pse heke më? Për për ca fus për për. Po futë ta ta legë në usin pak. Pse i Po ke qe e ke budall? mira, Po shok? qa lekësh kam dhënë me të gjyt ty më budall, keq me të gjyt ty. Vdek familja parë se më kanë thënë njerëz që rrishin me mu, I kam pas njohur atë grupin që Po ki i- desh mi dhon lek Po tjere. i kërë Po më si ti budalla. si më shkoj me. Po i kërë se Po pe kokën e çunave ti Po si i s'ki kërë desh se mi se dhon. be çuna du për muhabete kare se tall Po kare vdek familja ka qenë e vërtetë se më kanë thonë mu Të do me njerëz, bo me kanë me thonë që rishin me ti, mu po hashin, shne ka qenë një unë. grup çunave, ka thonë që vetëm me këtë punë u mershin, se disa let kanë lypy si ke pas gjitha ti, si ke si ke dhon gjitha. O vllai, më vdekshin rob tash e kam po merrem mu me Hajde, fire budalla. Pas ka rrejt pra ai. Po ka Pas ka rrejt rrejt. debil, unë të po shaka tash kot po ti, more. Jo më vdek familje kështu kam gjuhë. Hapen parfuma. O, go bando. Hajde ta bëjmë kështu kush hum, Prej prej. del nga prej live dhe prej gjuni pa- dy balena. Prej Jo, jo, i, o bando, hajde tek e tek se sërri me këtë fare. Prej mos i Një kemi të minutë, mos jo. i kemi minutë o kazak. Mos i kemi minutë o burr. Si si iku Kastile bësh. Po Hajde thot Kastile se ti s'ka vullore. po ma bje pak se du me thonë dishare budalla, për shno. Për finemin. Po A kanë rrerë po. A kanë kapa. Ore, Po bjera pak se të, të thonë diçka për A se na thua këta kanë kap finemin me solet me shokët e tij? Jo, me rob shtëpi vetëm vetëm deshta me thonë diçka në lidhje me mua ty. Fute pak. Kemi e ngjuve çka më Po thonë. s'hyn markar. Po e di se çka Ja. më thon, për shno. يا الزبي راه Qa? E di ai se për çka më thon, për shno ik kështu. Qa rob? Rob të motra kemi u mek, vetëm bjem ashtu. Po s'hyn markar sa të baloj. Po pa pra e boni Kastile o budalla, shkujta para në dritare, hape dritaren, hape dritaren. Po se ti e ka se kam po komendin. Ti ke vari karin adres kari më për ta. E tuta. E, a thua ka malon finemi pa e gop? Shaka? A ka malon finemi pa gop? Hajde vetëm thot. Por hajde pak kështu se du me të pyet në sy të fare ty se ta tjetë edhe ky prezent re. Di, Po hajde. hajde vetëm. luj lojë, o kar, po bë këtë skemin, hajde ti të po ty. Po e di se ka në Leo Blio është, regat sa të si të bëj. لا Ore, po e pse si face gabimit edhe. Ha, E di çka ka bën po plak. ha. Tash i ka qenë një ditë live me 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 Klevjan, kanë qenë të dy një vend. Tash edhe janë ka bën muhabet edhe thot ka kam i thot nga gjithë ta TikToku, thot, i thot Klevja ti. I thot të bandoja. E mrapa në fire thot. Ka kami, Po po, këta dhe me më të a shmendën. ka kami gjatë këshiqës ma. Po. Ti janë nga TikToku, një personali është ka i thot jena unë e ti. Edhe tash thot i trajti vi Aleksi, edhe t'ja bo ky kurva, i thot pa Aleksi nuk sha i thot. I thot po s'po thëm për sham i thot Levioli. Ku kanë qenë ta? Shi të fol live? Po live janë kon me hezë disa mijë veta. I thot po Po. s'm ka thën se s'm ka thën për të sham e thot, më ka thën për djelë se janë budallë, janë tamam të vërtet. Ky do të shiri ka ka kujto se janë kanë thot neve sikur shajm na. Ka të bëna Alena, unë tha që ti desh me thonë mërë burë. Po varje marrë leshin në burë. Ka tani ja futi shpërlau në kar. Ma shajta. Pa direkt. Nuk të shati se janë ato të tjera po janë aty. Njipët e gjeloshit. E kapin nënë e motrën e fusin. E fusin biz. Shkojnë janë nxjerrin tash për shtëpi. Jo, ro, po vetë e bën intrigën, se si bën unë intrigë, se vetë deshti më na nxjerr keq para 10000 veta. Ta ka Aleksi më shumë se unë unë e fare. Tam. Është më i keq, ro. Po më i keq se unë e dy, ro. Aleksi është pesë herë më i keq se unë e ky. Se di e vari karin rëp. Sa më të përzi ma hiq me to, po këtë e futa parë se ti thot tas shapakarin me ta. Shi kaloi në origjinë me 1000 vet. Kaloi në origjinë rëp. Real, edhe unë për mua kam ca ditë s'kam kam rast, s'jam të rezi. Ore, i ke shirë rëp çdo kohë me ka 20000 veta shakar në thanë. Lëna mos unë para 10 ditë kam qenë ka 50000, ka 60000, po po them kam ja 10 ditë kam kam lënë kam kam ik dorë. Ku je si tash o vëlla? Ore, ç'a ndodhi me çfarë therje o vëlla? Se nuk pash o vëlla. Ç'a ndodhi? A ishte një vari kar se bën një fëmijë kare nga trunku, por edhe nga mosha. Tu e esu pa keq, po tash ne na me probleme më vëlla, tash si me të kalu ty unë në Angli, të të pash kështu, ti e kupton se jam shqiptar unë. Se dukem, a kupton, i thosh, ç'ke ke, thosh po sheh. Se ç'm thëna për dhëm, ki taku dhe ditë tjetër, am ki fol dhe ditë tjetër keq, rob të mos fol nëna për dhëm. Po mirë më thash, mos më shif keq mu thash, më shif keq thash, fol thash. S'ke nevojë mos më shif keq. Që që po fol të ju, t'ja fus në shpull vari kare. Ja futën shpull, fillon të u gjyt me njëri tjetrin që aty më grusht, ta lagëm pse. Sa i dorë pjeti sa, na? Por e pidhi motrës. Ka po të ra shumë po të fryj këtu, çe fryj. Çe fryj këtu. Edhe mra pidhi motrës, do hop. E thash pa i kanë s'më ka vesh ky. Po ja Hapa thikën ja fut që tu më vdek familja që ka zemra ja kam fut. Gjyna, po po ku a ke marrë shumë për ta gjallë. Me letra franceze ishte ai se kishte kështu flamur francez në profil, se ma kanë çu profilin e tij. Ka çu, ka çu, u ka çu video shoqënisë vetëm, por kishte çu video se gja jam therë këtu edhe këtu, a kupton? Po ata Të thuar të ti pse kishe manikor. A a të kish spionu? Se di rob. Po pse pse s'fol me të me e pyet? A më ke spionu me të në blog? Se di pas i kam shkruaj, po s'më kanë kthyer përgjigje legeni. Po po le thirrë është tash live. Do të ma e bë kështu, vetëm me morë një emër një hotel atje në Spanjë në emër tem me e pa a the shteti. Por ishte buksier në vdek familja, re. A, a se keni pa në video se çfarë trupi kishte. a? Ishte pill nënë o shoku, në grusht. O, o Unë plak, e morë, po vëri ishim- kojmë. ishi- Ishim përshëndje të ka denoncuar, 1 milion përshëndje të ka. A? Ishim përshëndje ka spionuar. A, ma, po normal, po i Kosovari ishte për qenë. Sa e bëjmë edhe shqiptarë. O shqiptari i Kosovës e i Maqedonisë, 700 bravo. vet Kosovë. Gjithkush denoncon me Volé rrajë. le téléphone de, le, le mec. Il a volé le téléphone, quelqu'un. Quelqu'un a volé le téléphone ici. Maintenant, Ouais, pour lui. il, il est volé le? Eh, 20 minutes. Po shumë sherrë ke bën çdo ditë o bit, ja ke shiro. Rap të moda shumë keq, rap. Ora je shumë trapo. Nuk hyn. Rap shtëpi shumë gabim kam bë, bro. Ta them drejtën. Je shiro ka katrosh me njerëz kotër. Vdek familja shumë keq. Sa ka marrë shtu jam zgjidhur stu shia E di motra. e di e di e di, e di ku ish desh me i ra ti, si e meritu ka me i ra fort. Po ti e rrot kari. E di ku ish desh me i ra. Sa di burrë si tha mos shaj ka thot ty fëmijë këna. Ne jo po mos shaj, aty ish desh me shumë i komentar. Po unë isha në tavolinë, isha me shqiptarë në burr, ai ishte në tavolinë me i tjetra ne. Unë e pa shifte se po shifte pak seriozisht, ai a kupton? Edhe janë ngula syt për që tash jam ta pi e pifsha ta jetën në burg. Çdo lloj gjëje që pifsha pifsha, po kishte thonë po e pash uli kryet. Ku uli kryet tash hajt varikoni që do hangër bukë, ju thosh ju bëv mirë. Qa boni mbrapa u qu ky më tha mua vlla qa bone si je. Vetëm i gjë tha po ta kërkoj vetëm fëmijët mos i shajm tha mua. Jo, Foli se tamam ai. ish ka të fol si pjellsa me ai, po lejat më. Po pra, ai më tha mos i shaj fëmijët, unë i shaj thashë ja u shif fëmijët prap thash, kush më shan mua ja shikoj të rob. Jo po më nuk pa mirë tha mi i shaj sho. Po pra po thash, ato s'bëjnë mirë thash me më shajt mu. E nuk ka se ma njeku mu, se unë mu gati rob të mollën ja fut sham thik që aty ja hedh sham tu. Po nuk ka se mu përgjigj shumë e thanë, jo po të tham unë ty që është, po thu ti që është, po të qifsha rob, në pjedhë jap sha thikin ja fut sha. Pa im foli tamam, tha vlla, tha po ta kërkoj kështu, tha vetëm fëmijët mos i shajm. Tha. Po shohim ne njerëz në rrugë, shqiptar jo shqiptar, po hale qifsha rob, po rrit në ne. Po s'pas ai im foli tamam apo nuk bani ashtu mjafu. Djerr djerr rrot kari ka tharë. Nuk ha kajnë ti kalmi Roni, nuk ta kajnë unë, hajde plakun nga afër. Su ku erdhi, ishi 2 metra ishe nga lesha. O vlla tha, ba tha mos mi shaj fëmijë, nuk tha mu pse i shoh fëmijë ti se që çat po jon ty të fuskajnë se Ja, ja, të karë. nuk thaj, nuk thaj. Pse pse s'vini pidha motra? Aty shqipja ju, ata kajnë as, atë e keni drejt me thonë, ju ti të hakajnë. Motër qima. I ka po se më keni më për shterezia komplet varikajnë, jena do psu shia rëp. Kena ngel shia rëp, shteti ma E ka i varikajnë. shqipni, jo, e ka i shqipni. A? Po jam më po dosha Amerika por me dy menje varikajnë, në djega Pret se biletin. do i do i vëllon ku ti ikun herë ikim në shtëpi bashkë. Ka fol tamam thotë se kam pa atë videon, po normal me sa video virale. Jo, re, budalla. Rrjedhë shit vet, edhe ku diun në Shqipëri herë në Shqipëri dalin bashkë. Ai foli tamam me rob shtëpia, po se nuk ka që më tha mua, re mos i shaj ma fëmijët, je. si mos i shaj ma fëmijët, edhe unë t'i thon, jo pa më kanë sha mua ata, e unë kësho, ja pa ashtu. Ai tha mos i shaj ata vetëm me fëmijët, tha bë çfarë dush, vetëm me fëmijët tha jo. Unë kanë shumë biznes, të kom ndjek shumë me të ndër. O kar, pa e di pse s'ndjekun ty o kar muti. E di pse nuk të ndjeku kur je live shumë live. Po i shati o kar me njerëz që shnon mik truni o kar. Se ti e kar Allah, ti fol budallishe. Ti shititin o kar, ti si Unë s'ndjeku dot për vete, bish. Unë nuk bëj as. Ja rob po ka 700 veta ai Kozaku e mbylli këtë live-in. Ja ke shqip 400.000 veta bish. Ja ke shkërdhur rob. Se jam fut më aktiv si i bëj 500.000. Po mi kanë hek, po mi kanë hek shqiptarët e Kosovës sa therat kosovarë, sa vetë ma kanë hek fullore. E forta se ma hekin e prap vinë e mjekin. Me këtë Kosovës ke bon, ke bon fomi ja ke shkërdhur rob. E, si ja kam therë sat kosovarin, ani sa ju ka ikë uni. Rob të Si ha kar, motra. rob si ha kar më ja u ther babat. Nënë e motër, disa, disa më kanë shkujt, kanë thonë, boll mirë e ke pasur, dhe jetë shqip folës i Kosovës. Po, ku ju ha karja, Tip folës. ata më mreza janë shqiptarë si në o mreza. تعرف زعما تسرق الضوء Kush i tho o mreza, o mreza, kush nuk i thot vetit shqiptar në pshim. Njëshit budalla. Nuk e di o plak, o rob. Me të kalu njëri që është unë, po mu më tha ai, ai se unë isha me gjithë djalën nga Lushnja. Ai më tha qa bere o vlla i shqipe e motër kur ja futa më thika. Lisa i ka dojë gjokun, vdek familja. Sorry. Rob ti pa E kam këtë thikën shumë të mreme, unë a kupton Lisia rëp si bris. Ne po. U rrema po ishte rëpçimi, ishte bukse po thëmë re. A, a psa a, a, a filloi ka. Ore i gjyta, më gjyti ishte pill motre, nuk u kapte re. Se desha mira me byth thikën, nuk e kapsha. Si bësha mira, pu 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 ikte pilli motra. Se dikur hapa thikën, unë vetëm kam hap dorën. Pa thika t'ka po bisha, kupton, s'ka shaka me ta. Ishte buksierë në vdek familja, s'u kapte, ishte rëpçim, se mi gjyti gjujta unë. Se unë fillim ja futa në shpull, u gjytëm grushta. Po se ka kap grushi tamam, unë desha ma kap grushi tamam, se u ziva, se u ziva. Grushi se kapi tamam, thashë ja kam qep, ja pos më thi. Zëbi. Ike mok. Ta, sha është ai? Welcome Lisbona. Jam janë të shokë të mi. Na është algjerian e tjetër jam marokan. Në Portugalie. A jetojnë këtu? Pa Kosovar s'ke fam. Po ja kam shqiptar në në motër. Kosovar dash vin dash mos vin. E rrok shkoj që do gango. Gange. E kështu mo. Rëp të motër Kosovar që janë Kosovar taman rëp shtëpie që e di që unë jam realist, jam i vërtet, ja u plas gjanat në fytyrë, të vërtetën, e se vilizëm kërkujt vinë e mjekin mu. O, o bro, Po tjerët janë varikar, sa janë, janë kosovar se din serbisht. Folin serbisht ma mirë se serbi. Rob të mota si nuk e edhe në Angli o vlla. E ke marrë karpa, marrë në Angli jo me sa therë se po në unë s'kem Për nuk kokë ke. familje së fare, pa, pa intrig pa si janë shqipet e Anglisë janë shumë gang. Po mirë ma mirë se unë e di se a në Angli gjuhën shumë e bonë, s'po fjalë. Unë Ka kam sot hallë, me ne. masa ne atje s'ka nevojë, ke ti ke zezak shoku, jepi 5000 pounds zezakëve. Po bish, nuk ka son shqiptarët e Rusë me të Anglisë o, kar, o, o mreza. Janë këtë gjujtësa në Londër, bish, janë këtë hustle. Janë ti budallaj shtëtan. A fuck sa bish. O, o bro, këtu janë këtë robmen o, o farë. Nuk, nuk janë këtë rrogash. Nuk i ke, këtu, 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 këtu edhe pse s'ta kishin bën me dalë në për me laptop. Këtu ta bëjnë vetëm kot, vetëm prej not, ha, varikar, kot. Dhe mos mi bën Po gjë. bas janë edhe tip xheloza. Po, xheloza, është ta shkojmë ta alegenosim kot. Pa lidhje. Zhash veta, s'ke çka ju bën me mreza zhash veta. Çka do ju bën? Ti si ti si e luan? Jo, ma jo, se nuk janë të dek për bukë shqipet e që jetojnë në Angli, se rob të shtëpisë janë të këqij, për e men se rrinë grupe grupe. Nënë e motër, këtë çunat në Angli janë ka bëjnë lek, vetëm barikarsat si janë kohën rob. Se çunat hala bëjnë lek rob. Çunat real, çunat Përse hustle, rob. Anglia është problem. rob. Rob gjithmonë kanë nxjerr lek edhe gjithmonë do nxjerrin lek çunat gang rob. Rob ja Ma thonë në edhe i derisa ke, shoh. i ke zë zak janë për t'ju shqie rob, në në mos a shqiptarët i kanë rrej, kanë digjeneru. E rren e bon pillë shoku jem, se boni vidhja, i vidhi këto zë zak, se ti që i boni gjepa, se ti. E rren e bon pillat e Algjeriani, nuk ka ardhur më zë zoku mi shi motrën këto. Pillat e robëve. S'ka ardhur më sa duk ish më prej frikë sërpshimi. Ta Se këto lagjin. bin, e s'vin më. Mos e thot shpirt kazmë, qa shpirt kazmë se s'himi rob shima unë e bish.